e kjo është rrumje nga kondi për 45 shkollëse pozitën e gjishtur. E tash, kjo pjesa tjetër, e këtu vjen kondi 93, kurse piktuhit, në lëvish pak që shtu, këtu vjen kondi për 180, pse? Se një kra vjen me një pozit edhe do të piktuhit, që shtu, Is Mustafa, he? O, ka... nuk jam Isa Mustafa, po i jam Hasan. Këtë përfoni, o, ma më brejim, këtë përfoni. Kjo biznes kretor. Për çfarë kretori, bre? Po nuk jam Isa une. Që shtu më dogë është i vatër? Për çfarë Isa, mërë? Mirdita. Mirdita. Janë gjitë. A, që fosh me jo? Mirdita. Këj hazër akum. Që ku te komponesh ka një kong e zjetë venin, a? Po, te potesh të më nërë këqo këtëm. Po që e duho? Të lavashtu, po, se nuk o punë e si po vjetë, a qërtu, jo. Jo, jo, e, po qërtu, bravo. Cakin një. Ej. A i të vjel? Qysh, për të në mengi me vëtë mija, Ne të njën me vot veta qeveria. E tash ne që? E të vajpës, e të! Po të më të qimë qapo të onë në tash. Po shka pashtim, hërbe? Po që më rrosë, asë në rrosë. Më rrosë, po që së kur kur shkon? E që që më banë që. Vesh me detatë që e dura, po. Hajtë të këshyri. Shkoj. O kry, hajtë e kry. Pse se një muove, mëre? Kone pëse se një muove? Po, hinjet e mini muat e djallit. Qëre, mini mu hina po, duke po, para, duke pos, duke po, në mut duke po. Hajde. Ka dalë bre mutër se na, i na orden, ty të kam si mutër. Qepe, ore shkërdot. Qar kip? O, kip, kip, që është ja? Që të si? Shkojmë. Hajde. A, peti, peti.